Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahu I lartësuar thot: Lahu maqalidu s-samawati wal ardi. Ati I përkasin çelësat e qiejve dhe të tokës. Domethënë, sundimi në qiejve dhe në tokë I përket vetëm Allahut. Thesaret e mirësive të mëshirës dhe të rrezikut mjeteve të jetesës në gjithësi I ka në dorë vetëm Allahu I lartësuar. Fjala e Allahut maqalid, sipas shpjegimit që kanë bërë selefët e këtij ummeti, do të thotë çelësat. Pra ai ka në dorë çelësat e gjithësisë. Ai ka në dorë burimet e mirësive dhe të jetesës në gjithësi. Vetëm ai sundon në gjithësi, vetëm ai vepron. Ai komandon gjithësinë. Ai drejton punët e gjithësisë. Ai e jep rrezikun. Ai ju jep mirësitë njerëzve, qofshin mirësitë e padukshme, mirësi në zemër, mendje, dhe mirësitë e dukshme që kanë njerëzit, si shneti, pjesët e trupit, bukuria, mirësitë në gjithësi, Allahu I lartësuar I ka dhënë. Siç ka thënë në vend tjetër në Kur'an: "Alam taraw anna Allaha sakhkhara lakum ma fi s-samawati wa ma fi l-ardi wa asbagha 'alaykum ni'amahu zahiratan wa batinah." A nuk e shihni ju se Allahu I lartësuar ka nënshtruar për ju gjithçka në qiell dhe në tokë. E tërë gjithësia është krijuar për njerëzimin. Kjo gjithësi që ne nuk ja njohim kufirin, e ka një kufi, po ne se njohim fundin, edhe pse ajo ka një fund, e ka vendosur Allahu një cak, një fund. Kjo gjithësi është krijuar për ne, për njerëzit. Dielli me rrezet e tij, rreshtet e shiut, toka, përshtatja e tokës për jetesë, qiejt, yjet, planetet, gjitha për ne janë krijuar. Dhe thot pastaj Allahu I lartësuar, dhe ai Allahu ka përfshirë në mirësitë e tij të dukshme dhe të padukshme. Mirësitë padukshme janë ato që kemi në zemër, që kemi në shpirt, që kemi në mendje. Se mendja është mirësi e madhe nga Allahu I lartësuar për ne. Imani, takwaja, e tjerë, shumë mirësi që si numërojmë dot. Dhe mirësitë e dukshme, gjitha I kemi nga Allahu I lartësuar. Allahu subhanahu wa ta'ala është ai që u sjell të mira njerëzve dhe u largon të këqijat. Një të mirë që e sjell Allahu nuk mundet që ta privoj kush njeriu prej saj. Dhe nëse Allahu I lartësuar nuk ka caktuar që njeriu të dëmtohet, nuk dëmtohet dot, edhe nëse duan njerëzit. E nëse Allahu ka caktuar që njeriu të ndodh diçka, do të ndodh. Edhe nëse nuk duan njerëzit. Allahu subhanahu wa ta'ala I jep kujt të dojë dhe e privon këtë të dojë. Ai e ngrej këtë të dojë dhe e poshtron këtë të dojë. Ja jep pushtetin kujt të dojë dhe ja merr pushtetin kujt të dojë. Prandaj thot Allahu I lartësuar në një vend tjetër në Kur'an: "Qulillahumma malikal mulki." Thuaj o Allah, ta thuaj në lutje, o Allah. Malikal mulki, ti je zotëruesi I pushtetit.
pra ti i jep pushtetin kujt të duash, ti e mëkam në tokë të duash, ti jep pasurinë atij që do. Tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha. Ti jep pushtetin kujt të duash dhe ti ja heq pushtetin kujt të duash. Pra ne duhet ta dim se çështjet e pushtetit në këtë botë rrotullon Allahu. Allahu ja jep pushtetin kujt të dojë dhe ja heq kujt të dojë. Allahu më kam këtë dojë në tokë dhe largon nga pushteti këtë dojë. Prandaj dhe çështja e muslimanëve ndorët Allahut. Allahu i më kam muslimanëve. Allahu jep krenarinë atyre. Prandaj muslimanët duhet të drejtohen ndaj vetëm Allahut. Edhe pasurinë Allahu ja jep kujt të dojë dhe ja heq kujt të dojë. Prandaj njerëzit kanë nevojë për Allahun, se gjitha punët janë dorë të Allahut. Njerëzit s'kanë dorë gjë. Është Allahu gjithësunduesi. Kurse njerëzit nuk kanë gjë në dorë, ai shpërblen, ai dënon, ai jep merr, ai merr. Subhanahu wa ta'ala. Prandaj pas kësaj pjese Allahu i lartësuar thotë lehu maqalidu samawati wal ard. Allahut yabsutu ar-rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Allahu ja jep rizkun, domethënë jetesën me bolla kujt të doj dhe ja pakson kujt të doj. Ja pakson që të ketë aq sa i mjafton. Dhe gjithë kjo ndodh me dijen e Allahut dhe sipas urtësisë së tij. Allahu jep rizq ose privon me urtësi. Të gjitha punët i bën me urtësi. Atëherë, pra ne duhet ta kuptojmë çdo të thotë sundimi i përket Allahut. Allahu i jep kujt të dojë dhe privon kujt të dojë. Ngrej kujt të dojë dhe ul kujt të dojë. Shpërblen dhe dënon. Subhanahu wa ta'ala. Ai vepron në gjallësi, ai drejton punët e gjallësisë. Subhanahu wa ta'ala. Allahu shpëlbeft mira, alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad.